Qytetarët Durrësak kanë nisur prej disa ditësh sezonin veror. Plazhi i Currilave është shumë i frekuentuar në këtë ditë maji. Temperaturat e larta, të cilat kanë cekur kuotën e 30 gradëve Celsius, i kanë shtyrë drejt plazhit qytetarët e të gjitha grup moshave. Nuk u lava kohë, por futa vetëm këmbët dhe ishte goxha i nxehtë. Ta shi u ftof pak se ul pak dielli. Nga vini? Nga Durrësi, këtu jemi. Dhe është shumë ngrohtë, mja vlen me dalë këtu. Ratë. Po gjendja e plazhit, si duket plazhit Currilave? I qik, e keqe, se mbeturinë shumë, gura. Duhet më pastru, por s'ka, nuk, qeveria, nuk e bën punën e vetë. Si pas jush, cilë është plazhi më i bukur që ka Durrësi? Plazhi i Rërës, Kalmit, Currilat? Plazhi njëherë që ka qenë, plazhi Durrësi ka qenë, nuk mund t'i thuash më plazh, kuptimin e Mirfield. E ka humë ato vlerat. Dikur e kemi qenë tri, kupton, kohën tonë. Edhe këtu në kohën tonë, temi në kemi qenë moshtere, padik. Mund të them ka qenë një nga gjithë temi në kësho, më të bukurja nga pas Durrësi. Këtu vinë Durrësakët e vjetër zakonisht? Po, zakonisht Durrësakët vinë këtu, po dhe si kuptohet ati. Ha? Po mbi popullata, kuptohet dhe si gjithë. Ha? Prej sa ditësh keni filluar ta frekuentoni plazhin e Currilave? Kemi prill. Në prill ka filluar. Sporadike, kuptohet. U ka pas kohë të mirë, i kemi shfrytzu. Dhe në të ditë sot. Tashi kuptohet që kohë është unë për ditë. Edhe ne tu afër në plazhin e mi fjalë. Por ajo që ka dalohet qartë dhe lehtë është niveli lartë i ndotjes, jo vetëm në brezin e Rërës, por edhe në detë. Në ujë mund të gjesh këpuc, qese plastmasi, apo pa pastërti të tjera, ndërsa në Rërë, veç leshterikut që e sjell deti, gjen mbeturina të cilat nuk pastrohen që nga vera e vitit e kaluar. Bashkia e Durrësit ndoshta e zën me garën elektorale të 21 qershorit, ende nuk e ka çelur sezonin veror. Por, veç këtij akti formal, vlen të nënvizohet fakti se akoma nuk është bërë pastrimi i plazheve. Plugimi dhe dezinfektimi i Rërës e shumë shërbime të tjera të domosdoshme për sezonin turistik.